Policia Shkodrës me urdhër të prokurorisë së këtij qyteti i ka ndaluar pas ditën e së mërkurës ish drejtoreshën dhe katër punonjës të qendrës rezidenciale të fëmijëve në Shkodër me akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe keqtrajtimit të tëmiturve. Në njoftimin që prokuroria ka shpërndar për mediat bëhet e ditur se kjo e fundit pak ditë më parë ka marrë sinjalizim nga institucioni i avokatit të popullit në bazë të cilit kishte të lëna se mbi fëmijë që jetonin në këtë qendër kishte abuzime nga personeli. Prokuroria e Shkodrës ndërmori me njëherë veprimet hetimore në bazë të cilave janë krijuar dyshimet e arsyeshme se punonjës të personelit të qendrës kanë abuzuar fizikisht, kanë keqtrajtuar dhe i kanë vënë në punë të detyrë fëmijët e qendrës rezidenciale. Në këtë njoftim, prokuroria gjithashtu shton se nga hetimi deri tanishëm është zbuluar edhe një fakt të hetërënd. Në bazë të aktit të ekspertimit për katës, rezulton se tre fëmijë të mitur femra janë abuzuar seksualisht dhe defloruar. Prokuroria e Shkodrës ka krijuar dyshime të arsyeshme se dhuna seksuale ka ardhur për shkak të neglizhencës së personelit të qendrës rezidenciale. Pesë shtetasit e ndaluar që akuzohen për veprat penale të sipërpërmendura janë Al Azani, ish drejtoreshe qendrës rezidenciale për fëmijë, Bocamaj, punonjësi i kësaj qendre, C. Nishani, punonjëse e qendrës, D. Ramolli, punonjëse e qendrës, E. Vomarku, punonjëse e qendrës. Në lidhje me këtë ngjarje deri tani nuk ka patur një reagim zyrtar nga ana e Bashkisë Shkodër, duke qenë se ky institucion ka disa muaj që ka kaluar në vartësi të saj.